Bulgaria ka nisur çmontimin e gypave të gacilcit rus rrjedha jugut që kalon përmes këtij vendi. Sipas mediave bullgare, mësohet se vendimi i autoriteteve bullgare është ndërmarrë menjëherë pasi Parlamenti Evropian vendosi që projekti rrjedha jugut të mos implementohet nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Nisja e punimeve të gacilcit rus në Bullgari u bën në muajin tetor të vitit 2013 përmes një ceremonie zyrtare. Presidenti Amerikan Barack Obama ka nënshkruar ligjin i cili blokon vizën amerikane për diplomatin iranian Hamid Abutalebi, i zgjedhur nga Teherani, ambasadori i ri i këtij vendi në Kombet e Bashkuara. Abutalebi akuzohet se ka qenë i përfshirë në pengmarrjen e diplomatëve amerikanë në Teheran pas revolucionit islamik të vitit 1979, ndërsa vet Abutalebi thotë se ka shërbyer vetëm si përkthyes për pengmarrësit. Kërkimi për avionin e zhdukur MH370 të linjës Malaysia Airlines tashmë është në pikën kritike. Hapësira e kërkimeve është ngushtuar dhe gjatë dy ditëve të ardhshme do të jetë në pikën kritike, thot ministri i transportit malajzian. Në 6 misione të ndërmarra me nëndetëse në pjesën nënujore, ku u zbuluan sinjale që mendoheshin se i përkisin avionit zhdukur, deri tani nuk është arritur të gjendet asgjë.